Pas mbarimit të afatit dy javor dhe në mungesë të përgjigjes nga përfaqësues të shtetit rreth dëmshpërblimit për përmbytjet, banorët e Nënshkodrës janë rikthyer protestave. Për 15 minuta kanë bllokuar rrugën Shkodër-Tiranë tek harku i Berdicës, ndërsa paralajmërojnë se protesta do t'i zhvendosin edhe në Tiranë dhe e kërcënojnë me bojkotim të zgjedhjeve vendore. Ta i me shku në parlament, me protestua se njena janë me tona pronat. Na nuk jena ka shkoj me i morë kujzo. Këtu është një popull si proteston për damit e vetë ekonomik. I drejtojmë kryeministrit, halët tuaja thëmë se do t'kenë krytash. Merro dhe shiko halët e këti popullit, ku nuk ka popull i vogël, i dëmtum është një popull prej 13.000 familjesh. Të dalin në mbrojtje këti popull të fukara në që se kërkojnë me ban votime. Ka pasur i tunë në shpimen, kur i lek, që mi dhe zajra? 1.500 milion më ka shku dam. Na keni borç paret që na keni mytë pasunin tonë. E gjithë protesta e banorëve është monitoruar nga forcat e policisë së Shkodrës. Përmbytjet e 2010-2011 shkaktuan dëme të konsiderueshme në zonën e Nënshkodrës, ndërsa dëmshpërblimi u krye në masën 49%.